O, përshëndetje, ku jeni o matë mirët? Ku jeni shipe? Mi se ardhë të një video e re, masi e qita një pull një YouTube, apo keni qef me këthy Minecraftin, edhe e poshë që shumë për juve keni qef me këthy Minecraftin. Në qofë se hecin qëto video mirë, atëhere e kom plan me nisën prapë me server, që shë kena pas nisën me Tlevisin, edhe me do tjerë, po ata tjerët ma nuk e dija në për cilin halo ajo. Kështu që si të vazhdojnë që shto kom janisë me Klevistin, kom janisë prapë. Kom janisë me Savion, me edhe me Marsonin, do me thonë me këta tre shokëteri që i kam. Do me thonë, veç Marsonin e kam shokëtri, se Klevistin e kam shokë që një vjetë. Që një vjetë, kështu që kom vendosë në qofë se hetë kjo video mirë, atëherë kom vendosën edhe me shokë me vazhdu serverin. Masi e kum po të ademi knej që i a ka njës shumë mirë po i hecin videot me Minecraft. E kum po edhe vendos sa dhune me lujt ta shot ta shtit juve që shpiu për qenë. Masi ta shtë edhe subat jom të urrit gjdo dit e ma shumë. Ta shot shipe besoj që kini me pëlqy edhe me Minecraft. Besoj që kini me pëlqy kështë që po vazhdojna që shipe jomone që to me një gjungull. Edhe vendosë mi bo do dru që to. Njerën shipe në fillim nështë e bëj shpijen ka tro shipe se e dini që nuk di me ndrej shpija bashmir. Klevisim ka pas mësu ma herët, kërin a konë bashkë do me thonë që bëjshën video. Edhe këshër një video me Minecraft e kini në mes të groni, këshër një sa shumë mirë kanë hecën atë ko, do me thonë para një viti. Këshër një sa mirë kanë hecë. Edhe apet këm janis me atë kamerën që fluturan, adin që është ajo replay mode. Po një herë për fillim kështu pianisti pa atë kamerën. Ta një kur të ndrejt që atë kamerën, vazhdojnë edhe me incizu penalti, do me thonë me kamerë, hec kamera. Edhe që shtu. E dini ato video që i kum pas me atë kamerën e mirë, e dini sa shumë kini pëlqy. Edhe shumica për juve në komentim kini pyt, që shke ke bo? Herën e pashqipe kur hina mas një viti, kur hina me lujt Minecraftin e pasht që bëj ke lag diqka po tashti të regullu, vetë të regullu, automatikisht të regullu. Edhe po vazhdojna me lujt mas janë nisim u regullu se e valojnë shqipe të më kish bo lag, po të kalëzë shqipe nuk kisha vazhdu me Minecraft. Po masi ka nis po hec mirë loja, vendosa me rikthy. Mos harroni se veç video Minecraft na nuk kena me bo dhe video tjera. Do me thonë me loja tjera kena me bo vlog e sene. Nuk kena me bo veç Minecraft se normal që baj bo të bajat. Sa nalt ej, sa nalt ku ka që këtë drujë malë, të halat e nalt a. Po vlo, që mërë pash zotin ej, halat. Halat e nalt ku ku sa i malë, ku ka që këtë drujë mërë vlo. Këshër në mërë? Këshër mërë shqipe pash zotin. Ka! Qka? Halot e nalta! Shqyqër! O, zot! Ha, sa shumë. Qishto 4-she kom i marë. Deri poshtë kom i marë 4-she.
A besoni Shqipe sot është i 19 janar, edhe a besoni Shqipe më farkohe nëzeto jashtë. Nuk ka shumë nëzet, po është, si shme sa me thonë. Ashtë shumë. Sikur, po, do me thonë është nëzet, vëlla. Unë e tash mes një rejt e kum ho dritarën vëllajnë. Kum ho pak dritarën kështu kiper se shumë nëzet e kam pekam këtu mrena. Sot është nëzet, po ta keni me dijet që me nëzet janar kam e ra dhe borë. Minos kam e shku. E kum pa motin kështu. Kuaj, niste një druj në zera piqetujta. Që gësh i pejsh verzioni i ri Minecrafti që ka dal 1.20.4. Ish verzioni i ri. Koj që sot shëllën pas ka marrë molli mërë Shqipë me lujtë lojnë pasha zotin, a? Se dhia jën halo ata fansat e vjetër që i kum pas që më kam për cilë Minecraft. Besoj që shumica pja të në tashtit besoj janë këthy kundër meje se as nuk po komentojnë mo as. As kur gjo. O vlo, sa shumë dru mërë vlo, pasha zotin e i. Sa shumë dru pas ka që kjo pëmër vlo. Aro, po shte e nejse. Qem, a bën me di që jem të bo, ne? A bën me di që ka jem të bo, pse nuk jem të endreqë në një stopat vlo? Një kësi sakic, pse nuk jem të endreqë? A bën me di që të sen. Po jam të ullohë kësu për strani. A jo, gabim shtypi se kjo shkan qështo. Që më pasha zotin e edhe pas në haru me lujten. Qe vlo sakica? Qe vlo sakica ma e shpejtën aty me dorë të i prish? Me këtë dorë si 4 orë. E kum pa Shqipe se Alkings i Shqipe Youtuberi. E kum pa se pi një videos që e ka bo një fansi jemi. Se ka menu që e kum bo one për vjusa. A mone se kum bo atë video dhe me thonë edhe gjast me pevroj Alkingsin. Unë atë se kum bo Alkings vlo nuk djetë e po këtë video. Po unë atë se kum bo vlo. Ato thjesht e ka bo një fanpage jemi. Po i kum thonë me hekëm, kështu që mos e merë shumë seriosisht se me kërkan kur gjo nuk kam. Me kërkan kur gjo nuk kam Shqipe këto ta dini edhe jo. Ju kum kalzu edhe në videot mija. Ju kum kalzu që une me kërkan s'kom kur gjo Shqipe. Kejti respektaj. Nashta e kini po ju në për TikTok që ka do që e videoja shumë viral ka shku.
Të na shkoku i qësaj video se ka morë si ofendim Alkingzjeve. Adem, kështu që nuk është ofendim më vla. Thjesht e ka bo një fanpage jemi. Po i kum fon me hekëm, kështu që nuk është më në për TikTok ajo. Mos e lëp një shqipe qatë video se nuk është më në TikTok. E i kum fon me hekë. Se u ofendu njeri vla në s'kom qep. Kërkosh unë e s'kom qep, kërkosh më ofendu adem. Kur më vlo më dzuni ku po peme e madhe ka kon më dzuni edhe nota që bëstën që e sa se pas në lytë këtë lujve shas zotin shipe a beson edhe mallin pas ka mora ku me gjithë vlo ku me gjithë oh, on, ah. O mi shtini e thëta pas në harru këto mi bo pe pas në harru mi bo peacefula. Easy mor lej mor vlo, easy mor lej mor vlo, shkall bo, thash kush më gjujti. Pas në arru ke që ka këtu skeletona. Që një zombi ku ka që atje, zombi që abone vlo, a e mirë. Që kur gjojnë që vëllar, rriti që anë e nësune kam një punë që kënej. Edhe më kini thonë shipe, banu ma... Ma i haptë në video, kini thonë mos rrit qëtë. Qysho shipe, mu ko mu bo hajgaro në zdi vlo. O, sa zombi, a hongra. Unë nuk di shipe me bo shakane për video, nuk di. Se nuk jam tip... Haj, o, sa zombi... Heki, heki vlo se... Sa zombit vlo... Ku me ndërtu shpije në vlo, që atje po shodi, qka? Qka është qaj sen që atje? Pas ka drit. A, qo kjo? Qo kjo sen? A lava ko ka? A lava tha shka është mu sështë në i... Besoj cage është asi... është asi... Tunel që me thonë në losë, po di. Ku me bo shpije në mërë? Qatje ko ka një... Qatje ko ka një kse, shipe një... Ani e fundës për mdokët. Shkoj ta këshyri shako që atje. Uaj, sa mjekë le pas ko ka këto. O, deka. Ma, ba, ba, ba. Hec mor se deka. Pas ka diqka. Që dhe, vash që tash kur jem të bo videoja, njës kamionat hecim. Ujoj, s'kan fajo vlo se pun. Me punu dot. Ti mart... Ti marrë qëto, opa, shukon. Që shukon mërë e mi këthim do këtë me shift, ha? Aha, me shift ko ka mi... Mi qitë krejt. Na shta shqipës është ju pengu. Nesi shipe nga përshkojna me një speed. Ok shipe që zë shkoj qaj kamioni. E o këthym. Thasht përthash shkojna shipe nga me një speed qëto.
Ti ndërtojna, ta ndërtojna një shpi që të shkojna me spit. Që okej, shipe që ku këthim këtu, o shipe pasha zotin, shipe nuk na dollën e i. Pasha zotin, shipe nuk na dollën drut. Nuk na dollën drut, shipe, po do të me shku edhe një herë, po do të me dollë. Me bua pet. Nuk e di shala e një të më po mirë shipe se nuk është që ja ka njësë më bonata po thjesht është vrënd edhe ora shtashtit është 2:30 i ditës kështu nashta nuk shina mirë po besoj është mirë. Mas pari ta marrë qëtë craftingin ta qesi ti qesë që të drut edhe ti bëj do shtoga. Me bu një sakit. Qështu deri ku të muj me mri. Okej. Se në thjesht nuk përdu me bo që video shumë të gotë. Thjesht përdu me këthy veq. Me po juve sa t'ju pëlqen. Ta sho brenda 24 ore sa vju sa pim rrinë kjo video. Në qofë se ka sukses kjo video shumë e vjusa, atëhere e vazhdoj edhe me shok. Ta shoni herë, po besoj që kini me pëlqy se ka që ta që i një orë fonë sa tri e si kini patu video të vjetra e Minecraft. Kështu që besoj që kanë një pëlqy edhe kësa here. A mo thashtë edhe në fillim, nuk është që ko me lujt në nështo vesh Minecraft, thjesht ko me lujt edhe luja tjera. Qka të më qonë për cëja ko me lujt shipe? Qka të më qonë për cëja ko me lujt? Edhe pse gati valla edhe Robloxin ka nis, edhe Robloxi ka nis po bot crash po s'ka dërt. E musha nalt, ta shtit veç kena me mlu, shkojnë edhe me një spi tjetër. Yeah!
Ok, shqipe që gati ma në fundem lova, vla se pasha zotin, shqipe shumë dru ka dashta. Shumë dru ka dasht kini pove se sa her kum shku kum bo dru e kini pas video në shpejtu me kuku zot. Kuku zot. Pishti këto kej drut këtu. Dhe qa mi u thonë shqipe, s'kom qa mi u thonë ma shumë pos me kry video në krejt. Veç pak. Okej. Do me thonë që shto thjesht, veç pak. Dal qik nena ta bëj një screenshot që me lonë si thumbnail. F2. Opa, lajl. F2, ok, u kry. Kthejmë i first person, kështu që shqipe. Qika qkja do me thonë videoja për sot, dë marrë me një si u ka pëqy. Ta sho kjo video që shpo hec, në qofë se hec. Mirë, atëherë e kam plan një anisën edhe me shok me lujt këtë loj që kena lujt për para. Kështu që shqipe dhe ty Alkings për thonë vlomës të merë për ofendim qatë video që e ka bo o një fanpage jemi se thjesht nuk on shaka, nuk u kon diçka e vërtet. Se onë nuk kom kur gjokër me kërkan, do me thonë jom thjesht jom një person që i supportoj krejt, i këshyri krejt. Kështu që ju shqipe mos të rënë me bo video, like, share, comment dhe subscribe. Shihemi video në tjetër, mirë pafshim.